Nu grona, eu am fost și de prea tine, mi crează perhidă. Să da, vom, ia tine tică. Tot de rămâne una, școlă, e făta unde e. Mă da, să școlă. Nu e tare, nu e tare. Noi nu gândim ce chat pune când dacă e pe cineva cu ceva. Nu gândim, am intrat în plină mesaj, așa cum era la clare. Și coate compra. Și coate și coate și. Ne, i când a pas un rezultat tip atona să facem nu tot adaptura, mai pe stat. Ce o să zic? Absolut. I-am pe statul de Pani. Poți, ce gata, cultivare ce creio poda, mă scuză să îți zic, e că e că mi-a dat mie să pot. Shumë për parë, në krasim në këtë fushë, apo jo pesat. Absolutisht. Por parimisht, parimisht sa më shumë punohet gjenetikisht, aq më zbutur është problemi. Që ne punohet më shumë në ato kanale. Ne sa jo kompostë. Dhe ne ta personi të vallë vetë ju. Ka të gjithë të shpejtë. Zierje ti danë të elementi primar. Pra fillohet për patu një përtore që ndrushme. Një prodhim që ndrushme, zierje ti danë një dhe vëndit dy, pra ti danë, në kohet të mëndonë lidhje me vëndin, është elementi bazar. Si që ka një projekt shpije, ashtu është dhe projekt, do t'jetë dhe projekt një përtore. Kuptimi që nuk më të hetësh pa arsyetim, është do t'kemë, ky fidanë, shkonë këtë, kasë, kapsi, përshtatën, kësaj, e tjetë, kjo tokë, i ka këto parametra, pra është e rëndësishme, fidani një, dhe vëndi ku të vendosë të ty, janë dy elementët primar, që ka rëndësi dhe më onë që ti ta dishe, nëse të mëtëra jo dhe dhe që ndrushme, apo ka përzve, a dhe dishkojë përzve dishkojë të veni. Nuk keni një ashtiku ke apo, të kërëshu ka kërë të shokë dhe ma të tjetë, po, kjo, platformë të digitale, që ju gjeni informacione, Pentru tore, qa shumë e temperaturë është, se neve nga duke në shuqu di, mirë mund, po... Po janë element biologik? Ja, absolutisht janë të mos doshëm. Jo se du t'i bini, po tu konsultoni dhe specialistë. Këtë i shkatu. Këtë i pa ju një, pasë shkuaj e o vene dhe tje, haj t'a bëjmë, mu t'a bëjmë. Po, mirë se shkuaj e vene të, e hatë regu atë, se po vaki nuk e hatë regu. Se edhe atë mbesim klasë pas taj. Na ha tregu kët kultivar. Ne vë tregu se ajo se ajo zgjat me spital. Ajo millin tash me këta që marrin lek fillimore se po smarrin fillim zgjat me mes me 3 kg lek shumë. Se këtu do të thotë se se ku janë mbjellur si mas të rezide. Si mas të rezide, vaj. Për shemb, ne kemi miell kultivar që ti përshtatemi punës të dytë ose punës parë që kemi. Jemi përshtatur që nga ky muaj deri në këtë muaj kesh i lirë. Kemi lirë. Edhe ti përshtatem pjesë. Special edhe kjo e bën konvenier të punëve tuaja, ti s'e zgjodhe më bash. Pra, edhe kjo pjesë koha mos më shkoj bash. Merre me diçka. Edhe njerëzit pak a shumë kështu janë përshtatur që i masivi të kulturimit të pjesëve tregon që e pranon çështjet të kulturës. Pra është gjitha. Pranon zona. E pranon. Pra në arsyetimin makro ne jemi okay. Në arsyetimin mikro tash i kuptimin e për ta parë, aty punojmë bashkarisht që të rekomandojmë bashkë me ato kultivar të cilët janë përshtatshëm janë etj. Sa të kish. Jo burrat gjithë kanë hershme. Ja, po, atje ka vajtë shumë misa, atje ka vajtë shumë misa. Absolutisht.
Eu të gjithë kam ishet, është të shpimë e një klipa, salatit tret ma pja njështë. Ai ka 20 vjet, 30 vjet i merr me pjeshkë, më vjen. Ma vaj ka trumu pjeshkë. Po, po, pa mirë, 20 vjet me pjeshkë të shjosh gati për. Po. Kjo është që të bashkëpunojmë, që të bëjmë zgjidhjen e problemit. Me mishin e pjeshkës. Ka jesh punë. Ai shkone, ai dhe 10 shkone, se të kështë dojnë. 25 vjet që merësh me atë punë, pra bërë. Shkone 25 vjet. Absolut. Jo, ndrota, ndrota. Shti e shkoj 25 vjet, apo për 20, 25, hajte për 4 për qef të rëdhë. Ajo shkoj 3 ka për në shkoj. Sepse janë pikërisht krasifjet e forta, unë në toksorë, problematikat e të fatoj në të mërë. Së mundi e dëmëtuse, janë shkaktarë shumë. Kompresioni së mundi e dëmëtuse në pjeshkë është i malë. Edhe shkojnë degradimi ashtë, 2-3 vjetë. Apo tjetë është i malë, sepse ju shkoni vetë, apo jo, vetë krasifjet është një forë në rëdhë. Është e kitë të mësosh atë. Ajo si PM, qoftë trajtohet 100%, ajo mund të ketë edhe jetëlsi. Mirë, po. Po. Për ta marrë. Atë, atë do të jetë në rregull. Nuk shkon më tepër se ato. Po çfarë po të vish? Po jetë në rregull. Ne pa që do ka kujt, ka një kur ka problem, që lëm nga zero, që do arrit kurrin, që do 15 vjet. Po sa ti filloi bie prapë. Nuk ka efektivitet. Ku te kjo pjesë këtu patëm një lloj nektarine. E mbajtëm gati 18-19 vite, Adriane. Ajo nuk si pe me mbajtë, ku gjishtë. Ajo degradoj si bapë. Ure, nuk i bënde efekt pas një lojnë mjekimi. Ure, shasë për kashe tia, ka gjinë gjere kështë. Pas një lojnë mjekimi nuk i bënde. Po pra, vetë vetë shikoj. Kuse po ta shikoj e si trup, thua ti kjo pen. Po pra, këte që ta që ti në përmonde pema, është një kërkat për ludhe në rinis, prodhimit e tjere tjere dhe futët në pjesën e plakjes pasaj. Dhe dhe tiju, okej, por sistemi rënjohën nuk është më vital që të fiti ure, kripër, minerale e tjere dhe fillon një farë raporti jo i drejtë, sepse ka shumë nësi që të ketë një sistem aero që rënjohën që të marri ure dhe kripër minerale të qojë si për. Vitere krasit e këto më nëmë për me balansën në sistemi të rënjohën, sa më këtë sistem rënjohën me sistemin si përfajsohër, pra, me masën gjithësore, lullore, do të dogërishin gjithë. Pra, të këtëm raportet të rejtë me ato që na je bima, të ditë nga doga, me ato që asimilon nga fotosinteza. Përpunojnë nga. Po, pra, një raport që e qyrë në azoti me karboni. Do t'jen raportet drejtë që ne kemi provin për vishë vëtë mire, të marë e qinsojë. Po, shurrujmë të raportet me që marë që na i bëjmë të gjurinë, të një krasinë. Shikoj me detajet e mësa? Po, se pa tjetë, pa. Ne prerajnë me... Po shumë nga, e kurdo. Dhe kjo pen nuk e di sa vjeqara është. Po, kjo është 5. 5 vjeqara. Kjo pen të shikë gati ka hymë prodhim plot, lartësia ju ka arrit, edhe që të farë do të bëjt. Edhe atë majën atje, nuk do e qëjmë më lartë, që ka shku 3-4 metrë kjo lartë. Se ka një krasitë, po e... Se ka... Jo, po, o jërë të gëshërë të gjatë, për shemë. Ne, e ka, jërë të gëshërë të gjatë që ne arrim të bëjmë të këtë, e shikojë. Gjithmon nga jashtë sydhja. E bine edhe më poshë ka të që, sa me trashtje të tajtja. Edhe qëfar bëjmë? Edhe dritën mrena, dritën e kemi këtu faktikisht, gjithkun e kemi realizuar dritën, nuk ka probleme shumë, me gjitha të këtu, edhe kjo këtu. Edhe kjo i pinësim këtu, edhe shikojmë këtu. Ne themi që 20-25 të jenë të këtë produse njërën nga tjetër. Kjo të këtë hokë produse, edhe kjo tjetër ishte 5-5. Edhe do kërisim që për një prodhim për shemë 300 kuntal për hektar që më të marim ne, këtë një masë, nuk është të këtë masë, për mu është i qik dendë në disa vende, është i qik dendë në disa vende, pra, përshumë, edhe që të të kemi parasysh tjetër, të prerjet jo ka gjata. Po i bjetë gjata e zekalë se mos e shumë atë në. Jo ka gjata, mimi unë si unë të akorë, se shkoj të qire. Qaja të në, trumë. Ja, për nuk e qaja, për të preshme kujtës nuk e qaja. E përdo. Me tjetë atë ja përshemë, edhe kjetë tek nuk është pozicionin e duashë. Edhe gjithë mund të pjeshka duhet presim e sytë nga jashtë. Ja, qiko që ka për... E ka për që në gjimë të kjo. Ja, qiko, një kohë defekti të kjo prerje. Defekti kjo prerje është duj, duhet ishë sytë nga jashtë. Qikim vërnë me të të të. Ja, se kam kërshërë dhe voglë për të. Ja.
mund të kishe bërë një farë kuriozimi prap. Dikuj e ka bërë çungimin e majë, dikuj jo, s'ka arrit, po. Kjo po. Edhe këtu ka terrorizëm atë. Kjo është, kjo jashtë fare. Është ajo që thamë në polariteti. Kjo nuk duhet fare këtu. Absolutisht. Mai ti, Nuk e krijon dot. Jo, kësa si për kësaj. Atëherë çfarë do bëjmë? O do e heqim kret ose do shkungojmë pak. Që kjo t'na vijë që sasinë e dritës ta kemi se pjeska, qjekën e ka, çuçi që ka marrë ti kupore. Në 3 ose 4 dek, jo ka bën më 4 dek, nuk është bër lartësia e duhur. Se do të jetë mbi 67, këtu do të jetë 67 cm. Po po, Domthon trupin e ka krijuar keq për mendimin tim. Po ashtu e që fillim asë majë. Po mirë, mirë ka ardhur gabim, po është bërë gabim pra. Do të thotë. Shikoj ti si çka na. E shikoj ti? Edhe më dëmtu kjo nga punimet e tjera, po shkak prapa që të presore pasaj të për smune, për pëmozë. Në përgjësi është gabim. Në përgjësi është gabim lërësia të mundë. Gjatë se do t'ishe kërjuar, nuk kohët, shumë gjë këtu. Gjë këtu. Ja shkëp nga kjo fema tjetër. Ka një përgjën gartis. Shikoj në këtu? Si u thash, të dekët të hodha pra e gjithë dekë provuse. Të du t'i rallojmë në njërë t'ati që ne të kemi ka 25 cm lartë. Për sa kemi këtu? Kemi 3, për 25 cm kemi 3. E këpëto, kjo këtu? Ja. Ku kemi tjetër? Kjo këtu? Po e dhe 3 vjetë në njërë, e të ka përgjën në njërë në njërë. Edhe këtë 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 Do të vinë tu edhe fiku kjo punë, kjo ka punën e vetë, ka që përfajnë në shqyës e drejtëzimin e vetë, kjo ka punën e vetë. Ego, qëfar no? Kjo ka prodhim, bollë tu, mu se diskutohet më abe, po prodhimi qilësor nuk e merë dot, po t'i reshka që nga kejtë. Se, do dhënë tregu, prodhimi në treg e hadhe syu, po sa u knajsh syu në treg, nuk e sheshin dot. Ego, do, se ka probleme tjera, edhe shumë nuk mund të hymo, se pse? Pasati të të dërëm të bëjmë krasitin e gjepë. Nuk e ti e boni radhim në fudër të të në krasitin e gjepë. Janë dy përqesës janë të mëzdojshëm, të pjeshka e të gjithë të për tjera. Absolutisht që e bëjmë. Edhe, të këmë të
Do t'i vejnë nga artista ati, sa që atë shpërtim pranë Veronës nësë kemi shumë. A kaj, një aftu shumë. Ja, kjo këtu kështë në këtu. Anën e kurorës, kjo këtu nuk e ka pozicionin e tungur. Kjo ishte e mira, si që kanë zirë të këtu, ta kishe... Do t'ishe këtu me kohë, nuk e t'i kurështë, për t'a kishe këtik, te i degën. Ska pëse kryzot ati. Do, kramën e ka ti. Nga kjo qëndra vime, e? Që është nga dhjetë minë të ndërshë prapa, jo? Se këtu mund të ishë nga artimu i ndryshëm, kësa i përket gjithë. Këtu s'ke një hjelë gjithë. Se këtu janë gjithë në video. Gjithë e fiksu, e? Ma që të shë qëndra vime. Nga, që përshë akri zhukë? O, prim, të ndosë kultura. Shiko, nuk i ka bëjë aftofti. Ta dini këtë punë, se s'ka shku më tepër se minus një 2 gradu, ka shku? Po për të dëmtur e ka dëmtur. Pak, pak, vetëm këtë ka bëjë. Kjo ka mbaruar punë. Pistili, jo, jo, gjitha, qa ka në qëtë ka mbaruar, se pistili, bashkë nga flutin, do, e të gjithë, kjo ka. Ka mbaruar punë, s'ka dhe? Jo, se ti lesht njërë ka tjetër, atë 25 cm. Ja, për shemë, kjo këtu. Kjo këtu është qëra, kjo tjetër, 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 bësh e sabë që të që 25, 2 metrë. Dhe në matë e me shumë. 2 metrë, bësh shumëzime dhe mundan zjerës e të posë. Nuk ka. Ata e shërësiu më sabë, përshë haje pëjmë atë që thashu kaj që nga kesë tjerë, kjo kaj që nga kesë tjerë. Kjo bërë atë sabë alimë.